Po, por në fakt, ndryshimet janë propozuar nga Zoti Duka, mbështetur dhe nga sindikata e fermerve dhe nga komisioni i Helsingit i cili ka asistuar në aspektin ligjor, pra është një ligj i cili është konsultuar në grup gjër edhe ideja është që impakti i miratimit të këtij ligji në fakt do ndryshonte në një lloj forme qasjen e perceptimit ndaj fermerve, ndaj investitorve, ndaj atyre të cilët duan të merren me fshatin apo duan ta zhvillojnë biznesin e tyre në fshat. Në fakt sot ne nga fshati kemi vetëm histori të suksesit klienteliste të Ministrisë Bujqësisë dhe pjesa dërmuese ajo që është gati 49%, gati 50% e popullsisë gjende një lloj situate të tillë në cilën po e braktisin. Nëse ne sot do shkojmë në fshatra të bashkisë Mallakastër po e marr nga firi A, apo në fshatra të caktura të Shkodrës apo dhe të Korçës, ne shohim që çdo vit të rinj largohen nga fshati dhe sepse nuk ka një lloj programi apo projekti, iniciative e cila të mbështesë të rinj që të rinë në fshat të trashëgojnë biznesin e prindërve të tyre, ta zhvillojnë atë dhe ta çojnë në stad më të lartë. Çfarë do lloj biznesi i cili nuk del rentabël, është logjik tregtare, nuk ka arsye të merresh me të. Dhe kjo po ndodh edhe në Shqipëri. Për aq kohë sa fshati është në nivelet e mos mbulimit të kostove të tyre, e sidomos në këto 2-3 vitet e fundit, të cilat kanë qenë vërtet vite sakrifice për fermerin dhe për blegtorin, është normale që braktisja e fshatit, shpopullimi i fshatit, rënja e kontributit të bujqësisë dhe blegtorisë në GDP-n totale, apo mos ngritja e fermave të reja, apo mos zhvillimit tyre, është normale do sjelli këtë lloj situate, për aq kohë sa buxhetet e skemës kombëtare, nëse do t'i marrim për shembull, janë mirane dhe janë qesharake po t'i krahasojmë sidomos me shtetin më të ri të rajonit që është Kosova. Nëse Shqipëria në total, por jo se shkojnë të gjitha të fermeri, por në total të vënë në dispozicion, ku ne dim shumë mirë se një pjesë e fondeve harxhohen vetëm për disbursime dhe kriteret teknike në cilat shkojnë të fermeri, pra në 26 milion euro Shqipëria ka në dispozicion për 84.000 fermer me një që sot janë të registruar, dërsa Kosova ka rreth 50 milion euro për 20.000 fermer. Pra, diferenca e shumë e qartë. Unë ju mora në shëmbull Kosovën, por nëse të shkojmë në Serbi, në Maqedoni, në Malzi, tabloja është po thuj se e njëjtë. Po ju përmend vetëm një raport të fundit të FAO-s, e cila thoshte që rajoni mbështet 18 herë më shumë se sa mbështet dhe jep qeveria shqiptare për fermer dhe blegtor. Pra, të gjitha këto statistika, të gjitha këto të dhëna, nëse do t'i referohemi edhe i statit, pra burimit zyrtar të informacionit, i cili në 4 vitet e fundit tregon një trend rënës, sidomos në fushën e blegtorisë dhe prodhimtarisë qumshit, dhe pothuajse një mos rritje për 2021-shin të bujqësisë, gati rritje pa përfilshme me 0.28%, kjo do të thotë që gjithë indikatorët dhe gjithë informacionet, jo vetëm qeverisë, jo vetëm institucionet private, por gjithë faktorëve të ndryshëm, bëjnë që blegtoria dhe bujqësia apo prodhuesit vendor të gjenden përballë një lloj krize në cilën as pak nuk e favorizon.